Faza e parë e rikonstruksionit të teatrit Migeni është në përfundim, e megjithatë problemi ngrojes dhe ajrit të kondicionuar për këtë tempull të kulturës në gjithë veriun nuk do të marrë zgjidhje. Ky fakt pranohet nga vetë drejtoria Rita Gjeka, e cila thotë se nuk ka në dorë asnjë projekt i cili mund të plotësojë këtë standard të domosdoshëm. Konkretisht nuk ka një projekt. Nuk ka një projekt të mirëfill dhe pa projekt nuk mundën me u caktuar sa investime duhen as një gjaj t'il. Më vjen keq, po spektatori nuk ka me pa as një hera si sem me këtë fazë të parë. Dhe më thanë, në kjo se në shtator marim në dorëzim teatrin dhe nuk do të ketë një projekt dhe një fazë tjetër, teatrit do t'jetë për spektatorin gjithmonë si ka kenë. Pra, ftoft ndimen dhe zëjtë në verë. Aktualisht po punohet për rikonstruksionin e qatis pas përfundimit të rrjetit elektrik deri në hyrje të skenës dhe hidroizolimit të godinës deri në shtator pritet që çdo gjë të ketë përfunduar dhe teatri i Migjenit të merret në dorëzim. Është keq kuptuar pak kjo ideja e fazës parë, fazës dytë, nuk ka një fazë të dytë, është vetëm faza e parë. Por është bërë me dy periulla për arsye të shinave se do t'u hapte qatia dhe normalisht që në periullën e majit edhe të prillit nuk ishte normale me punu qatin, sepse shina, edhe pse janë dy rallet të shina, në fakt, gjithsesi këta i kanë marrë masat dhe janë të punu shumë mirë. Deri tash është bërë hidroizolimi komplet teatrit, dhe më thanë na kena shpëtu nga lagështia, nuk na hinë ma uji e tjere tjere, është bërë edhe regullimi sistemit elektrik që ka kenë edhe gangrena e këti vend. E me gjithatë, trupa teatrit Migjeni nuk mund t'i lejoj vetës pushime gjatë verës. Drejtoria Gjeka tha se gjatë gjithë sezonit do të japin shfaqje në festivalet të ndryshme, që do zhvillohen brënda dhe jashtë vendit, ndërsa për fazën e partë të rekonstruksionit janë akurduar me pak se 500 milion lek dhe nuk dijet akoma nëse këtë teatr do të njohë një fazë të dytë punimesh, si që është përfolur.